15 historian, arkeolog dhe studiues nga Shqipëria dhe Kosova kanë nisur punën për hartimin e historisë së shqiptarëve. Akademia ka ndërmarr disa iniciativa të rëndësishme në fushën e albanologjisë, siç është hartimi i historisë së shqiptarëve, hartimi i fjalorit të madh të shqipes dhe të enciklopedisë. Do të jetë një histori e shqiptarëve, e cila do përfshi të gjitha trevat shqiptare në kuptimin gjeografik, por do përfshi edhe të gjitha periudhat historike. Është një vepër e madhe që në gjuhën huaja do të çojë mendimin e shkencës shqiptare edhe përtej kufive të botës shqiptare. Projekti që drejtohet nga akademikët Pëllum Xhufi dhe profesor Neritan Ceka ka në qendër rishikimin dhe botimin e dy vëllimeve, nga Mesjeta deri tek pavarësia e Kosovës. Synimi është që përmes një vepre që është sintetike, të jepen, do thojë, të gjitha arritjet e historiografisë shqiptare dhe të huaj të deri sotmit. Bëjë një sinteze plot e tyre, por çështja themelore do ketë edhe pikpamjet alternative. Do të ketë periudhën e antikitetit deri historinë e arbërve, shekulli 7-8 pas erës së re, pastaj do vi vëllimi i dytë që do të përfshijë kryesisht periudhën e pushtimit osman, rilindjen kombëtare, të deri në shpalljen e pavarësisë Shqipërisë nga 1912 deri 1990. Përgjita në rëfen rolin e gjetjeve dhe tezave arkeologike, që do të plotësojnë edhe këto dy vëllime, nga historia antike e lirëve, deri në ditët e sotme. Teza që do të rishikohen kanë të bëjnë me të rejat arkeologike, cilat në kanë dhënë shumë mundësi që materiali i grumulluar deri tashi na shfaq një potencial krejt tjetër të historisë antike të ilirëve. Një pikë tjetër e rëndësishme është ajo paleokristiane, po ashtu një pikë tjetër, do thoja unë, është edhe kërkimet e fundit të bëra në kulturën arborore, jo vetëm koman, po edhe në pikë të tjera të territorit shqiptar edhe kosovar. Ndërsa Sabit Syla, drejtori i Institutit të Historisë Kosovë, tregon arsyet se pse historia e shqiptarëve do të përmbyllet me pavarësinë e Kosovës 17 shkurti vitit 2008. Dihet fati që ka përcjellur Kosovën vitet 90-ta, që u bën me mira, masakra, krime dhe që në Kosovë u pati gjenocid shtetëror, dhe normalisht që do të përfshihet të gjitha këto dhe do jetë e shkruar edhe lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës. Projekti Historia e Shqiptarve, iniciuar nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë, do të përfundojë në vitin 2023.